Keni ardhur në Shqip në Ditare Televizion, një ditë e rëndësishme sot për Shqiprin, kemi analizuar gjatë gjithë ditës, do vazhdojmë edhe në emisionin e mbrëmjes. Do t'jemi me Ermal Peçi në studio, cili ka pasur disa intervista, të gjitha me shumë interes, furare shumë vëmendje sot. Shumë interes dhe shumë shikueshmëri. Shumë shikueshmëri, po ja, Ermal e thot me shumë kënaqësi këtë shumë shikueshmëri. Ne gëzohemi, vërtet krenohemi që ju na ndiqni. Të gjitha televizionet sot kanë qenë live për të treguar çfarë po ndodh. Çfarë ndodh gjatë gjithë ditës? Do tani sapo kanë mbaruar konferenca dhe ne do të flasim për pyetje që nuk morën përgjigje, por sidomos për atë që është kryesorja. Çfarë i tha sekretari Blinken Dumanit? Do ta bëjmë këtë edhe me zotin Reso në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që e kupton më mirë gjuhën e tyre, apo jo zoti Reso? Sigurisht. Por kjo ka qenë qendra. Do doja të thoja diçka para se të vazhdoni ti, në fakt edhe kur e ndiqnim, i bënim edhe thirrje diasporës që të na shikonte dhe të komentonte sa më shumë, sepse një pjesë e Shqipërisë është larguar dhe për shkak të keqeverisës këtyre 33 viteve, dhe i kemi bërë thirrje që t'i japin zërin e tyre ndritare, sepse si dritari është kushtuar dhe diasporës dhe ata të komentonin dhe të ndiqnin sa më shumë dhe t'i jepnin mendimin e tyre, sepse është një mendim shumë i vlefshëm. Ne jemi me shumë kënaqësi dritare e juaj. Jemi një dritare në diasporë dhe kjo është ftesa që bëjmë gjithmonë. Regjistrohuni në dritare dhe në kanalin tjetër Rudina Xhunga. Bëni pyetjet tuaja, komentet tuaja, ftesa jonë është e hapur që të flisni, të tregoni jetën tuaj, por sidomos të merrni pjesë në ndryshimin e Shqipërisë. E gjitha vjen me një fjalë, pastaj vjen vota e kështu me radhë. Ndërkaq që kjo është e dukshme. Për sa kohë edhe njeriu ynë kryesor, të cilit i referohemi gjithmonë kur ka ngjarje është zoti Reso dhe është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është e qartë tashmë për çdo njeri se sa rëndësi japim ne faktit që ju keni ikur po s'keni ikur kur. Zoti Reso, ju për shembull gjatë gjithë ditës e ndoqët sot sekretari Blinken? Patjetër, për ditën e ndoqja, sigurisht kryesisht ndoqja, them të drejtën, kanalin tuaj. Kalova dhe në të tjera kështu për të parë në një lajm tjetër të veçantë, por ajo që më bëri, domethënë, në mënyrë ashtu që më ngacmoi, më thënë të drejtën, më shumë që dua ta lidh edhe me të kaluarën e politikës amerikane me Shqipërinë, më ngacmoi i libri i fundit i ka botuar një politolog i shquar amerikan që punon në Gjermani, Fred Abrahams. Më bëri përshtypje për një gjë të veçantë, sepse ai e kanë analizuar shumë mirë zhvillimet politike në Shqipëri, që nga fillimi demokracisë dhe rolin e Shteteve të Bashkuara në këtë drejtim. Ja, vetëm një moment, sepse Fred Abrahams është një zë i rëndësishëm. Është padyshim një zë i rëndësishëm për të gjitha zhvillimet politike në Shqipëri. Por nga ana tjetër, ju vetë jeni dëshmitar i ardhjes së Bakerit në Shqipëri, apo jo? Keni qenë në Tiranë kur ka ardhur Bakeri. Dhe nuk e di, unë dua t'ju pyes për atë ditë, por nuk e di, e dëgjua fundi konferencës së Blinken, tha: ky këtu tha është para arsim, është Baker, ai ka qenë 3 dekada më parë në Shqipëri dhe un kam në fund të kësaj konference kam një mesazh si ai. Mesazhi nuk ka ndryshuar. Ne ju duam ju, ju na doni ne. Ja, saktë se fiks fare e tha, ju jeni me ne dhe ne jemi me ju. Mesazhi nuk ka ndryshuar. Pikërisht për këtë, Zërodina, unë duhet jem i vërtetë, duhet jem korrekt, sepse unë i ndjej zhvillimet politike të Shqipërisë, jo, pilem jo në atë termin që përdor të Abrahams, si intelektual, po unë duhet të ashtoj, duhet të them si një patriot për Shqipërinë, i cili jep mendimin e tij pas një interes politik, pas një interes të veçantë, vetëm në aspektin që do vendin e tij ta shikoj me një prosperitet edhe me një zhvillim që të neve të bëmi tamam pjesar të familjes europiane. Dhe në këtë drejtim, unë kam vërejtet e mija, sepse politika amerikane, sidomos për këdhelja që shumë drejtues të lartë amerikanë i kanë bërë drejtuesve shqiptarë në periudha të ndryshme të zhvillimeve politike të Shqipëri,
ka qenë një nga faktorët që kanë ndikuar në cënimin e demokracisë në Shqipëri, në rritjen e rolit individit në dëm të institucioneve në Shqipëri. Dhe më duke... Po, ka qenë se gjithçka në momentin e dur, për shembull, ku erdhi Baker, do, nuk mund të mos... Si e mendoni, si e kujtoni ju ardhjen e Baker? Çfarë? Unë nuk them për veprimin që... Ajo se pritja që u bë Bekerit ishte një ndjenjë që shqiptarët e kishin të akumuluar prej kohësh, domethënë. Ajo dëshira edhe ajo ideja që kishin që Amerika do ishte shpëtimi i Shqipërisë. Por po të shikosh veprimet konkrete të përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara, duke u nisë që nga ambasadori Ryerson, edhe nga Hilli, unë mendoj që ato kanë vepruar në mënyrë të gabuar në iniciimin që i bën zhvillimeve politike në Shqipëri. Mund ka bërë përshtypje të veçantë Zarudina. Ne kemi bërë një takim, kujtohet, erdhën disa përfaqësues të djathtës shqiptare që jetonin në Amerikë. Një profesor, më kujtohet Gashi edhe të tjerë, erdhën dhe bëm një takim në ambasadën amerikane dhe më ka bërë për shtypje dhe më thënë që Ryersoni në çdo mënyrë ashtu bisedën si që mua më latë kuptoj që ai nuk ishte asnjë përkraje për të vërtet për të djathtën shqiptare. Dhe me një arsyetim mu më vjen çudi, si neve e quajtëm Partinë Demokratike një parti të djathtë. Edhe unë nuk e kuptoj si është regjistruar ajo në të djathtën evropiane. Një parti e cila në po që në natë nishin zoti Reso nuk e kuptoni këto gjëra? Kush nuk e kupton? Nuk e kuptonim amerikanët i kuptonin. Jo, amerikanët, unë po them ju, nuk e kuptoni që në natë nishin sepse një pjesë e njerëzve ka mbështetur dhe vet Berishën. Këtë do të thotë. Sigurisht. E kanë mbështetur Berishën edhe ata të ishte persekutuarit, të mashtruar nga ato sloganet e tij. Por më thuaj, kush nga ishte persekutuarit arriti të futet në formacionet drejtuese të Partisë Demokratike? Edhe ato që tani ajo dihet, ajo dihet, por gjithsesi rim pak edhe tek Berisha, po gjithmonë duke u marrë me ardhjen e Blinken në Tiranë. Për shembull, ishte në ardhjen e Blinken i Zarudina. Mu për shembull nuk më pëlqeu fare, ta them sinqerisht, ato epitete shumë grandioze, mund t'i them, që i bëri kryeministit Rama. Si që ka kryeministri Rama një udhëheqës si shquar dhe një kryeministër i suksesshëm. Unë nuk arrita kuptoj këtë. Unë nuk arrita kuptoj, në një kohë që vjen Blinkeni edhe takon drejtuesit e SPAK-ut, të cilët kanë për detyrë kryesore luftën kundër korrupsionit dhe sidomos në drejtuesit kryesor të shtetit shqiptar, ai i bën, mund ta them kështu, bilem, pa ndroje elogje kryeministit shqiptar. Për mua ky është një falsitet, unë kështu dua ta quaj. Pse? Se si është e mundur që ne kemi një kryeministër të shquar, kur zëvendës kryeministri i tij është hajduti kryesor aktual i Shqipërisë. Po ai SPAK e ka çuar në emigrim, ai SPAK e ka çuar Ametaj. Ai SPAK, se ka një kontradiktu, tani kur ai takon dhe SPAK-un, në qoftë se nesër ata gjejnë dhe një afer për Edi Ramën, ata e çojnë përsëri këtë hetim. Pra, nuk ka, shiko. Kjo është çështja, zoti Reso, se tani SPAK-u është institucion që po vepron. Gjabimet publike nuk kanë në një rëndësi të veçantë, por unë mendoj... Tani ju keni shumë eksperiencë sa ne, po dhe ju e diferenconi kur duhet bërë dhe çfarë është politika, çfarë është diplomacia dhe çfarë janë institucionet. Tani ju keni shumë eksperiencë. Do me thënë me pak fjalë, nuk ju pëlqeu që i tha Ramës je goxhabur? Jo, ta them sinqerisht. Po, qëfar duhet të bënde? Po mirë, më falë, qëfar duhet të bënde? Në qofë se aji, ose se nuk bëhet fjalë për atë, bëhet fjalë për Amerikën. Pra, me pak fjalë aji tha që neve, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ti si udhëheqës, na pëlqen. Këtë i tha. Nuk është puna asaj mirë e ti. Neve na pëlqen, i tha.
E, për shiko, zërvira, si përkthejet kjo? Përkthejet që mua më duesh, apo jo? Unë e përkthejet e që në 2025 Rama do jetë përsëri kryeministër. Po, ashtë përkthejet. Për opinionin e shqiptarë. Se neve, këte e kemi si ato... Zërvira, so, këtu duat të ndërrujnë fakt. Për dës duhet ja falin këta, për duhet ta fitoj. Se tani dhe unë jam veti dja dhe asë kusht nuk të fal asë gjë. Kështu që si duhet ta bëjmë, se tani, dakord, nëse neve vetë Partia Demokratike nuk fillon të zbresin në betejë. Dina, mu më duket se edhe ignorimi total që i bëri opozitës Blinkeri, për mua... Zoti Reso, Partia Demokratike është një proces gjyqësor. Opozita po ignoron vetën. Është një proces gjyqësor. Jo, nuk mendoj që është vetëm çështë bujësore. Ata ishin sot, ishin jo, në sherr, po thjeshtë parlament. Unë mendoj që është edhe fakti një procesi gjyqësor. Dhe zoti ndryry. Po normalisht zoti ndryry proces. Të ndryry, se nëse ai bie që takoj Bashën, të paktën në optikën time. Unë në fakt mendoja që do të takonte Bashën sot. Sot kisha ide se do. Unë mendoj për arsye të procesit gjyqësor, nuk e ka takuar sepse nëse vetëm do doja thoja diçka. Kryetari Partisë Demokratike, Lulzim Basha, shkoi bëri takim deri te kryetari Komisionit Punëve të Jashtme në Shtetet e Bashkuara. Pra, ta e njohin zotin Basha. Por fakti që PD-ja është një proces gjyqësor, ata nuk mund të vidhe. Sekretari Amerikan i Shtetit është përfaqësues, është ministri i jashtëm, dhe ministri i jashtëm nuk mund të takohet pa pasur një vendim përfundimtar për vulën e Partisë Demokratike. Unë e di që kjo do ju pëlqente, unë nuk e besoj këtë gjë. Nuk e besoj, nuk e di. Ky ignorim që i bëhet opozitës, do më thënë, vërtetoj, si më thënë, që e konsakroj, që Shqipëria s'ka opozitë fare. Po kjo për vendimin. Po më falë, të dire so, nuk e dim në këtë gjë që Shqipëria s'ka opozitë, pse duhet të habitemi, që na e thot Blinken. Po Shqipëria nuk ka opozitë. Që opozitë janë ata, ata më bëjnë bazare, ata poris një rogën. Opozitë janë këta? Zerudina, nuk... Po tani, pse bëjmë sikur nuk e dim në këtë që na e thot Blinken. Demokratik, një shtet në cili nuk funksionon opozita. Po pra, demokratik jemi, shumë demokratik jemi. Njëri e proga dhe ashtë përndam gjithë. Nuk ka shansë se nuk mund të mërzitemi pse nuk i takoj ai. Njëri është non-grata, ai ka shpallur Blinken. Ai nuk e nje, nuk ka si ta njohë ata. Nuk e kam fjalën për takuar Saliu. Se takoj Bashën. Po Basha duhet... Saliu bërë edhe... Saliu flet, është, që them unë, ka dal nga çdo binar, uron, thot, ardhjën e ti në një shtet monist. Ai unë nuk e di që bloalli që është flet, unë nuk nisem nga jo. Por unë mendoj që duhet të gjente një, ose të kështet takuar, ku di unë të them, një grup intelektuali që... I takoj, takoj të rinjt, ju jeni opozita, tha. I takoj, takoj të rinjt. Takoj Spakun, opozitën tjetër reale në Shqipëri. Tani duhet ta pranojmë që opozitë do me thënë të bësh... Spaku është një nga tre pushtetet i cili për fatin e mirë tani ka krijuar pamvarësi. Po, pa tjetër. Se tani Spaku nuk ka... Drejtësia në Shqipëri nuk ka qenë pushtetin pambarë. Atëre, lajmi për ju sot, lajmi që të mos vemi, pak më vonë vemi kësë Spaku. Lajmi për ju sot është, ju jeni, ju ka shqetsuar fakti, që ai tha superlativa për kryeministrin dhe nuk takoj opozitan. Kjo të bënd të mendohesh, jemi një vënd jo demokratik, një vënd... Po, edhe këte e sikur... E miratoj dhe vetë sekretari shtetit, shtetet bashkuar. Pra një nuk, mua nuk më vjetë të mirë. Do ndjeshtë të më mirë ju, po të takon të Bashën, me qofë se Bashën do të takonit, do ndjeshtë të më mirë? Po, të paktën formalisht, Zerudina, do të kryon të një shpres që në qofë se vërtet, Amerikanët mendojnë që mund të bëhet një opozitë në Shqipëri dhe e kanë prit kaq mirë Bashën në Shtetet e Bashkuara, ai formalisht për 3-4 minuta qofë dhe në kamp, unë mendoj që duhet të atakonte. E po, tani ai për 3-4 minuta atakoi presidentin, se i thanë që duhet. Për 3-4 minuta shkoi në hotel që ndrua. Nuk bëhet fjalë për 3-4 minuta, në fakt, bëhet fjalë për diçka që është më e rëndësishme se 3-4 minuta. Për simbolikën e mos futjes në agjendë të opozitës, dhe unë nuk mendoj atë që thua Ermal, që është sepse nuk e ka zgjidhur me gjyq.
është për faktin që nuk është, nuk ekziston, nuk është e qartë. Rudina, mund të ekzistojë kjo pjesë dhe mund të ekzistojë e cila dhe fakti që ata po i thonë duhet të japësh prova në kuptimin e aksioneve politike. Dhe kjo është çështja dhe në një pjesë të veprimtarisë politike, duke qenë se edhe vetë ngjarja dhe situata që ka ndodhur në Partinë Demokratike ka sjellë të panoramë dhe tashmë ata dhe vetë politika funksionon me faktor force dhe në këtë moment edhe vetë Luzim Basha, duke qenë se edhe është duke ngritur dhe departamentin, ata i thonë ja ku i ke sheshin, ja sheshi jam i dani, trego tashmë sa vlen politikisht, duke qenë se i baban politike vrave, tashmë ke qëndruar dhe ke treguar koherencë politike, duhet të veprosh tani se si vepron dhe çfarë platforme politike do të sjellësh për Shqipërinë. Unë mendoj dhe një gjë tjetër, mos takimi me i Bashës i jep kara grupi tjetër, duke menduar se ato nuk e takuan Bashën, do më thënë, janë në vijën e tyre. Zoti Reso, po çfarë mund t'i japi krah grupi tjetër, ku grupi tjetër nuk ekziston më në arenën ndërkombëtare? Sali Berisha, që ata e mbajnë për lider, nuk ekziston më në sytë e amerikanëve dhe në sytë e Bashkimit Evropian. Është izolatrik në çdo anë të politikës. Sali Berisha nuk ekziston, Erman, Sali Berisha nuk ekziston si person, por grupimi i rifemilimit me Bardhin përfaqësohet një fort. Zoti Reso, duhet kuptojmë që ajo lëvizje është aty për Sali Berishën. Në momentin kur Sali Berisha nuk do të ketë më vokacion politik, në momentin kur Sali Berisha nuk do të ketë artikulim dhe do të përballet me mëkatet që ka vetë gjatë rrugës vetë politike, ju duhet ta dini shumë mirë, qoftë Zoti Bardhi dhe qoftë Zoti Flamur Noka, qoftë ku ta dim kush është nga personazhet aty, asnjëri nuk ka vokacion mirëfill që të mbaj peshën politike të Sali Berishës. Dhe ata kanë një luftë se kush do të jetë. Bile, unë mendoj që vajtja e Zotit Bardhi pranë rithemelimit do ndezi luftën më shumë brenda rithemelimit se kush do të jetë pasues si Zotit Berisha, dhe do të ketë një luftë aq të fortë se ata do vetë azhësohen. Në një zgjurmë se di çaj bën Bardhit ata. Unë mendoj kështu, që pasues si Zotit Berisha do jetë Bardhi, për këtë mos e diskutoni këtë gjë. Po Zoti Reso, po në anën tjetër ata që i kanë qëndruar besnik Zotit Berisha dhe në anën tjetër ke ata personazhe që kanë luftuar me Zotin Bardhi, sepse ka pasur përplasje dhe klane dhe më parshme pranë grupimit të rithemelimit dhe jashtë saj. Dhe sot është një situatë komplet tjetër, se duhet ta shikojmë që politika është dinamike. Dhe do doja t'ju kujtoja, Zoti Reso, kur ka qenë skandali i Safet Gjicit me Almën, ka pasur një takim kukës midis grupit të Bardhit dhe grupit të Zotit Berisha, dhe në atë pasi u bë ky takim në zgjedhjet e Kuksit që u përsëritën, nga 6.000 vota që mori rithemelimi vajti në 3.000 vota. E di, Erman, këtë e në shiko, duhet kesh parasysh një gjë, që nga pikpamja e pregatitjes, do më thënë, si personale, në tërë ata që janë atje, të themi atë që është, edhe nga qëndrimet që bën Bardhi, kur takohet me ndërkombëtarët e kritikon Saliun, pavarësisht se shkon edhe falet atje në darkë ke rruga e shpresës. Por ai ka krijuar një përshtypje që nuk është për krahas i Saliut. Ai do të grumbulloj forcat që i kanë ngel PD-s dhe t'i angazhoj këto. Atëre, do t'i reso i bie që ky mos takimi i grupeve Berisha dhe Basha sot, Bardhit mund t'i ketë interesuar në rrugën e ti drejt 20 shkurtit. Kjo për Bardhin, për mendimin tim, është një fitore politike. Sot ka fituar. Edhe pse nuk u përmend, edhe pse nuk ekziston fare, sot mund të kishin gazetarët, mund të kishin xhelozi se gjithë deputetët e opozitës dilnin bënin analistin sot. Të gjithë, fillonin dilin në çdo media dhe gazetarë ndjenin dhe xhelozi se po ju sa dhe vande, të kuptot se dilin flisin gjithë sikur ishin gazetarë, jo përfaqësues. Vizita e Blinit në Toshë është historike, ndodhi për këtë arsye. Askush nuk merre që pse s'po i takon. Kjo është fatkeqësia më e madhe që kemi neve. Dalin në media dhe bëjnë rolin analistit
politikan të forcave të ndryshme politike. Po, ishte e bukur, dilte fakmir me diu në gjykim atje. Po pritet ajo dilte dhe shpjegonte. Po gjithë dilni flisin rëndësi që ka takimi me ne gazetarët fare në sot asgjë. Edhe ish politikan ose njerëz që kanë dështuar në aktivitetin e tyre politik, dalin, bilem edhe tek juve, dalin dhe japin mendime. Bilem shpeshherë, bien në mendime krejt. Jo, jo, thera, akuzove. Kush del tek neve? Kush del ke neve? Njerëz që kanë dështuar. Se ne mundohemi të marrim njerëz që e duan Shqipërinë. Hajde, thoj zoti ne sotani se Rudina e kishte mendin unë se pata të shkënga Rudina. Nuk doa sinqerisht të përmend emra. Por më bëri përshtypje. Fajin e ka sistemi, jo individi po thua. Që një nga ato bisedat e fundit që keni pasur, komentatori doli në disa konkluzione krejtësisht absurde. Bindem në një absurditet, që të themun, që Shqipëria pas ka pasur florim më shumë se Italia. E dia i... A, do të ngjela. E kishte nga babai ai, e kishte nga babai. Nuk e kishte me... Lutem shumë, babai ti, lutem shumë tashi... Babaj ti ka qenë ministër. Qenë ministri? Ministri kujt? Janë Verogjës? Po. Po ka qenë ministër. Po, janë Verogjës, normale. Po, jo, a i tha që ka qenë drejtor bangë në konë italisë. Po, po këshu tha. Ashtu tha. Po, e dini juve që Italia sot është bënd i tret në pasurinë e Floridë. Mas shteteve të bashkuara. Nuk ka qenë gjithmonë kështu Italia. Edhe ne s'kemi qenë gjithmonë kështu, gjërat ndryshojnë. Megjithatë, e lëm gjelën se ngjelën si doli fjala për zhvillimin ekonomik. Ai tha që jo, e lëm gjelën sepse më kujtuat diçka tek ngjela dhe e lëm kur un thash që Blinken do takohet me Ramën me Bashën, atë nuk e dim tha ai, mund të ketë gjëra të tjera. I doli fjala të gjithmonë gjelës. Nuk e takoi në fakt Bashën. Çopë edhe pratezën. Jo, zhvillimet ekonomike të Shqipërisë. Nuk janë remitancat që e majnë ekonominë shqiptare. Nuk janë remitancat që ngrejnë palate dhe këtë. Ato janë paret e korrupsionit, paret e drogës, paret e prostitucionit që bëjnë ndërtime në Shqipëri. Nuk i bëjnë remitancat që dërgojnë $200, $300, $500 familjeve për t'i ndihmuar ato që jetojnë jashtë shtetit. Mirë, në rregull. Kjo është ajo që tha zoti Gjela. Ne i rikthehemi Blinkenit. I kthehemi Blinkenit dhe injorimit që i bëri opozitës, gjë që është e rëndë për ne dhe për në fund të fundit sipas jush të krijoni den që joni 20 shkurt nuk ndodh gjë, po edhe në 2025 nuk do ndodhi asgjë. Gjithsa bine më është për të çuditur, unë më vjen shumë çudi, domethënë si është e mundur që kjo edhe në atë që bëri partia socialiste atë asamblen që bëri. Domethënë ato mënyra se si e drejton edi këtë asamble, edhe kapet me disa gjëra krejt anësore, tregon që partia socialiste ka aq të sigurt fitore në vitin 2025, sa ato kritika që mund t'i thuaj krejt pas një, ashtu, jo e pat fajin Erion Velia që nuk e ka drejtu mirë atë në kavaj, e ku t'iun, edhe kritikon ministret që ka vu vetë. Po pse, që vlere kështë Olta Gjaçka kur e vuri? Unë që kur e vuri në një emision që kemi bërë kam dhe në kuaj gjetite. Edhe Taniri kujtohet Edi Rama e thot që ajo, që kur ka ikë nga ministre nuk ka bërë asnjë postim për do këtheni pak të këvizita e zotit Blinken, sepse aty na interesom shumë nëse këto i kemi konsumuar dhe i konsumojmë prapë. Do doja pak në fakt zotit Reso dhe për eksperiencën tuaj. Duhet qenë se ju e vu tre dhe unë e vurare, unë kam të arsye që mendoj që pse nuk e ka takuar zotin Basha, zotin Blinken, për arsye dhe të procesit vullës mendoj, po kjo është mendimi im, por dhe një mesazh tjetër për t'i thënë që do duhet të jetë më aktiv dhe do duhet të afitojnë rolin e të qenit faktor në politikën shqiptare, por do doja në fakt, zotin Reso, të qëndronim në këtë vazh të bisedës. Si e shikoni ju, ky lloj mesazhi, a jep një shpresë për të linur forca të reja, a jep kjo një hapësirë që të ketë njerëz të tjerë që të guxojnë
për të vepruar politikën shqiptare, apo a është kjo një thirrje për të rinë që ju duhet godzoni se është koha juaj në këtë momente, pavarësisht krave politiku ju mund të rreshtoheni? Ermal, unë këtë duhet ta lidhë edhe me një ide që vazhdon akoma dhe diskutohet akoma në Shqipëri. Akoma në Shqipëri flitet për një të djathtë. Shqipëria as ka pasur, as ka, as do të ketë në një herë të djathtë. Po pse, zotë Reso, pse e thoni këtë? E them këtë sepse nuk ka bazë shoqërore për një parti të djathtë. Po pse nuk ka bazë shoqërore? Ma elaboroni pak që ta diskutojmë. Ta diskutojmë, si ka lindë e djathta në Shqipëri? E djathta në Shqipëri lindi në periudhën masë vëgjimit të zonë. Tani, ju kërkoj shumë vjesë të dyve, po, mos rini shumë të e djathta, se kam përshtypjen që është dumani Chelsea. E kam ke probleme të dumani, vetëm ta analizoj pak dhe do duhet kalëm një të dumani. E mbyllim me të djathën dhe shkojmë ke dumani. E lindje së forcave të reja politike është pa mundur në Shqipëri në këtë situatë ekonomike, në këtë situatë kur në Shqipëri pjesa më e madhe e të rive dhe intelektualve janë larguar nga Shqipëria, mundësia për krijimin e forcave politike të reja është praktikisht e pa mundur. Zoti Reso, duke qenë se jeni pak pesimist, për të do të diskutojmë në një moment tjetër, do të ndaloni pak. Gjatë ditës së djeshme, në fakt, nuk u konfirmua zyrtarisht që do të takonte sekretari i Amerikan i shtetit, zoti Antony Blinken, Altin Dumani, po gjatë ditës sotme, ambasada amerikane e ka vërtetuar dhe ka qenë lajmë zyrtar, dhe më pas ka ardhur takimi i zotit Antony Blinken me Altin Dumanin e SPAC. Në fakt, ju vetë si e patë të takim, zoti Reso? Si e gjykoj unë? Një sekretar i shtetit, kur vjen, unë e gjykoj nga vetë funksioni i detyrës ti që ka, a i kryesisht merret me çështjet e politikës madhe, do më thënë me çështjet e problemeve që ka rajoni i Ballkanit, i lidhur me gjithë geopolitikën evropiane, me zhvillimet që janë aktualisht në Ukrainë, me zhvillimet që janë aktualisht në lindjen e mesme. Dhe po të vere, edhe pyetjet që bën gazetarët, po, duhuaj kryesisht. Duhuar kryesisht në këtë drejtim. Nuk e pyet njëri ç'po bëhet me atë spakun në Shqipëri. Po eksperienca juaj. Jo, më falni sekond. Ata nuk kanë si ta pyesin se atyre nuk intereson për spakun, gazetarëve tuaj. Atyre intereson për qendrimin ndaj Izraelit dhe Ukrainës. Po neve na intereson shumë, është hera e parë që janë 6 sekretarë shteti që kanë ardhur në Shqipëri. Është i vetmi që të takonin përfaqësues drejtësisë. Nuk ka ardhur i takoj Berakipin apo Sollakun. Që ky takim ka filluar ti një ditë më parë. Të tërë ato drejtuesit e drejtësisë një ditë më parë që në ambasadën amerikane. Po pra, ka filluar sepse ata po thonë, spaku jemi ne. Po e thonë hapur. Po pra, ndaj duam që na i elaboro, zoti Reso. Kjo është historia, është shumë e rëndësishëm, njerëzit e kuptojnë. Ai takimi që u bë, nuk u bë në zyrat e spaku, po u gjet një moment i qik më diplomatik, po në ta quaj unë, u bën të fjeratita. Po tani sekretari shtetit nuk mund të shkoj në zyrë shefit të spakut, se tani fundi botës. U gjet një takim diplomatik. Po diplomatik, pra simbolik është aji. Ku aji i takoj drejtuesit kryesor. Zotë Reso, qa kam për t'i thënë ata Altin Dumanit, ja kam thënë kur e thire në Washington. Erdhëm për t'a takuar këtu, për t'ju thënë këtyre që nuk e besojnë. Që spaku është Rama, thonë për të thënë spaku është Washingtoni. Sigurisht, bilem edhe tentativë, bëri një tentativë Rama, ta themi që deshte kryonte një komision parlamentar, një komision ato. Që kontrollonte atë, i cili i dështoj me njerë. Kështu që tentativat për të marë në një influencë, djetë është një nga modelet kërësore të qeverisjes në Shqipëri.
por këtë radhë kjo punë për mendimin tim. Herman, si të duk takimi me në SPAK dhe vëmendja që pati? Mua mbri shumë për shtypje, vëmendja e njerëzve, do të gjithë nuk donin të dinin çfarë po i thoshte Ramës. E marrin si fakt të kryer që Rama është zgjedhur i tyre. Por donin të dinin bisedën me Dumanin. Çfarë i tha Dumani? Rudina, ne kemi jetuar në Shqipëri në këto 33 vite, cila ka qenë mungesa, do të thoja, kryesore e Shqipërisë. Mungesa e drejtësisë. Dhe tani ne nuk mundet ta anashkalojmë kur sekretari amerikan i shtetit vjen takon përfaqësuesin e SPAK-ut. Jo vetëm që është një lajm shumë i mirë për shqiptarët, është një lajm shumë i mirë për çdo qytetar i cili jeton në Shqipëri, por i cili jeton dhe nuk vjedh në Shqipëri. Ky duhet të jetë lajm shumë i mirë për gjithë. Jetojnë dhe nuk vjedh në Shqipëri. Për shkak ka diçka që në këto 33 vite politikanët kanë bërë gjyqtarin, kanë bërë prokurorin dhe sot tashmë kemi një moment që në politikën shqiptare, politika shqiptare ka frikë nga drejtësia dhe mesazhi që sekretari amerikan i shtetit zoti Antony Blinken vjen takon është simbolik sepse ata nuk i kanë lënë dhe ju e thatë shumë mirë që mesazhet ja kanë dhënë burokratët në të departamentit amerikan të shtetit dhe jo përfaqësuesi politik, por ai është një mesazh simbolik dhe për forcat politike në Shqipëri. Është një mesazh për Ramën, është një mesazh për Ilir Metën, është një mesazh për Sali Berishën dhe një mesazh për Lulzim Bashën, i cili ju ka thënë shprehmish që SPAK është investimi jon dhe SPAK mos e prek SPAK-un. Jo vetëm mos e prek SPAK-un, por SPAK-u jemi ne. Ne kemi investuar miliona euro për këtë projekt dhe për këtë investim. Është projekt ynë. Tamam, kjo është fjalë tjera. Është projekt amerikan. Dhe në këtë realitet politik, Rudina, zoti Reso e tha, kryeministri Rama tentoi të krijonte një komision ad hoc dhe më pas bëri hapa pas. Kemi në anën tjetër Ilir Metën dhe Sali Berishën, sidomos Sali Berisha që del çdo ditë në balkon dhe sulmon kreun e SPAK dhe brenda rithemelimit kryetari bashkisë së Hasit e përgënjeshtroi një lajm në fakt që ka bërë zoti Berisha për Dumani dhe në anën tjetër kemi Partinë Demokratike. Çfarë nuk e di, ka dalë sot Berisha në balkon? Do duhet ta shohim në fakt. Besoj që nëse në kur e kanë çfarë ore? E kam, po të këtë dalë atje, një shtetë monist, erdhje Antony Blinken, do e të thëna, jo, por në anën tjetër, Rudina, që se dalojnë për sëri për këto ngjarje, për shqiptarët është lajmi më i mirë, zoti Reso, sepse sot shqiptarët po kuptojnë dhe në sondazhet që po bëjnë, qoftë në Institutin Ndërkombëtar Republikan, dhe çdo sondazh tjetër, tek shqiptarët po rritet besimi për SPAK, dhe po rritet kur ai po godet individ të politikës shqiptare. Në 33 vite, zoti Reso, politikanët shqiptar janë ndjerë zot. Juve jeni larguar nga Shqipëria sepse pat që politikanët shqiptar silleshin si feudal, ne po jetojmë akoma këtu dhe ne ndihemi shumë mirë kur shikojmë që politikanët shqiptar sot kanë frikë nga drejtësia dhe duke u vendosur shteti së drejtës dhe duke pasur një drejtësi e cila nuk komandohet nga politika shqiptare, besoj dhe ju dhe miqtan që kanë ikur në emigrim do të kthehen në Shqipëri se do shikojnë që do të kenë një derë ku të trokasin ku gjenen përballë të padrejtësive. Se ja se apyta unë që ka vetëm një sekondë të lutem se çka e bukur. Atëre, Berisha ka dalë në dritare dhe ka thënë i them Ramës dhe Veliajt, harojni lëvdatat, edhe Tahirin e quat në dhomën ovale, por do ketin fatin e ti dhe të me goni gal. Jo, a i e di më mirë, se dhe ati ti thamë në shtetë dhe ja ku e sot, shu që a i e di kur të lavdrojnë Amerikanë, shu që zdo njëri që lavdrojnë Amerikanë, do tjetë fatin basaj. Me goni galit. Një gje ka Zerudina, unë që të shikoj ta mamat e nga çmimin që është bërë SPAK, do të shikojmë me sa shpejtësi, ose më mirë, me si do të shkojmë veprimet e më teshpe të tyre. Vetëm ka një gjë, zoti Reso. Është shumë e bukur. Zoti Reso, ja vetëm një sekondë. Ka diçka që se si është jeta, se si është jeta dhe se si është angazhimi një njeriu. Vetëm se si i ngrys ditët një njeri i cili dikur ishte pritësi bakerit. Më thënë, çfar optimizmi, çfar gjëra kishte në dorë, çfar ndodhi. Dhe ndërkohë, vjen sekretari amerikan i shtetit i gjashti vite më pas, është një tjetër njëri që është duke e pritur, i merr ai lëvdatat, dhe ti, në këtë moment, mund të ishe Rudina goxha burr, të intervistoni gazetarët. Jo, ti do të jesh në balkon, flash me megafon, dhe të thuash atë që i po thot, duke u bërë në një farë mënyre
edhe si kur faret mos të gjykoj spaku, të gjykon të gjykon në shqiptarët, të gjykon shqiptarët, jo, duke o bërë një personazh komik, le ta themi, apo ja. Në anën tjetër, qofse shikojmë është dhe një mesazh që në politik duhet të dish kur hyn, por më e rëndësishme është duhet të dish kur dalësh, sepse kjo që nga problemi i politikës shqiptare. Po, sepse rrin aty gjithmonë. Sepse duan të rrin aty dhe pastaj kur i bien procese për mëkatet që kanë bërë. Po, këtë që bën ai e bëjnë të gjithë, në mënyrën se si sikin. Për shembull, dikur në Shqipëri është treguar burri zgjuar. Kishte fundi të tjera ai, ose vetëm se ishte i zgjuar. Ata ishin në institucionin, ata rrin në zonë zyrën. Rri nuk dalun, thonë ata. Ata ik nga deputet zënë vendin e gazetarit. Ata të zënë vendin gjithë. Qëndrimi gjatë në politikë, jo në Shqipëri, por dhe në çdo vend të botës këto rezultate ka. Të bënd të mendosh se ti e politika. Prandaj ato vende e kanë, nga kjo përvojë, nga kjo e kanë caktuar që mandatet janë të kufizuar. Sepse pushteti është vetë pushteti që të prish, që shkatron ndërgjegjen e njeriu. Zoti Reso, ky takim që bëri sekretari amerikan i shtetit zoti Blinken, edhe simbolik, por dhe moral, mendoni se SPAK do të vazhdoj në goditje ndaj politikanëve të cilët kanë çështje dhe kur flitet që kanë çështje, janë njësër politikanës, qoftë Ilir Meta dhe njësër tjerësh të cilët janë në dyert e SPAK-ut? Pa përjashtimin, Ermal, të gjithë kanë probleme. Kush më shumë e kush më pak. Do i godasi SPAK-u, zoti Reso, do e shtoj dozën? SPAK-u për mua dhe i tani ka punuar shumë nga dalë, unë këshu e gjykoj. Jo, edhe ju do e qortoni SPAK-un, se ja, për shumbull ka thënë, sot Berisha. Ju garantoj, ju pret fati, thoti me Gonigalit, naturisht, hetimet me grupin e strukturuar kriminal me skapin e partis janë të pashpresa. Mirë, unë pa them që duhet punoj qik më rëndu, nuk pa, unë pa them që ta shtoj punën. Të shtoj punën, jo të të rriqet. Po, ta aq veta janë, zoti Reso, se dhe nuk janë ai stafa i shumë i madh. Më intensiv, më intensiv. Më intensiv, po. Jo të të rriqet, jo të të rriqet. Më duket është gjithëm, është pak i të rejqër, në më thajnë, për në timin tim, në qëllë që e gabuar. Për qa të bëjë më shumë, të ka gjetur proba, do më thë qëfar të bëjë më shumë, më shumë ke qa të bësh, po, në një vënd si Shqipëria, ku drejtësia shitët dhe blijet, në një vënd si Shqipëria, ku politika është e paprekshme, ku politikanët mendojnë, në qëse ti zbën para një budala, që në politikë vjetë për të bërë para, për herë të parë, për mira po për keqë, të kanë bënë pasekurave disa ministra, të kanë në kërkim ish zëvëndës kryeministrin, i cili jep intervista, por dihet që kush të kërkon të gjerë një dit, dhe nga ana tjetër, kalën në majtë të dritares, të katit të tetë të një palati, Sali Berishën, njëri unë më të fuqishëm politik të vëndit. Ajo që ka bërë SPAK në një kohë të vogël në Shqipëri, është e jashtë zakonshme. Problemi është si do vazhdoj, si do mbyllen hetimet, çfarë rezultati do ketë, sa do shtrihet, sa do jenë ata shëmbuj për brezat e ardhshëm të rinj që do bëjnë politikë në Shqipëri, për të mos guxuar ta mendojnë, jo më ta bëjnë, që ti futesh politikë për të vjedhur. Që Sali Berisha është bërë njeriu më i fuqishëm politik, nuk ka qenë vetëm roli i drejtësisë, po ka qenë dhe roli i të gjithë politikanëve që kanë qenë në Shqipëri. Se Berisha që në 1997 duhet kështë dalë nga skena politike, po ka qenë politika pragmatiste, një politikë antikomtare, një politikë, do më thënë, nga një mentaliteti me të vërtetë baraktar që Sali Berisha vazhdoj, erdi përsëri në pushtet dhe tani e quajmë lideri historik, ai që ka ndryshuar Shqipërinë, ai që e shkatroi Shqipërinë. Ndërkohë ka dhe mesazhe të tjera përveç opozitës, sepse për te faktit që neve na intereson të flasim për opozitën, për SPAK-un, për këto që kemi, mesazhet e tjera shumë të rëndësishme janë fakti që ai dha lajmin e hapjes së aeroportit Kuçovës, lajmi mirë për sigurinë e Shqipërisë, por okay, pritej, por edhe po fakti që e thot sekretari i shtetit jep rëndësi të veçantë rolit të Shqipërisë për në NATO. Sakt. Kjo ka rëndësi, domethënë. Rolit. Dhe nuk ishte vetëm e thëna e ti, sepse a i vërtet thot përgëzon udhëheqësin e vendit, por nga ana tjetër, a i përgëzon rolin drejtues të Shqipërisë në rajon dhe rolin e mirë të Shqipërisë në rajon, dhe kjo është e rëndësishme. Dhe nuk është e letë, je një vend që nuk krijon probleme,
Ndërkohë ke një problem me Greqinë, por kjo vizit, kjo takim bëhet këtu, nuk po të bëhet as në Greqi, as në Serbi. Apo jo. Duhet të shikojmë të gjitha. Problemi me Greqinë, Zorobina, për mendimin tim, nuk e ka përkra asnjë nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Përkundrazi, kanë marrë një qëndrim si rrallëherë kritik me Greqinë. Edhe këtë problem, po ta shikoj, është faji jonë që e krijuam. Është faji Berishës edhe i Lirmetës, që shkon propozuar litarin. Një spion, një të shitur të Greqisë për ta bërë kryetar bashkie. Me në do me thënë, çfarë politikanësh kanë drejtuar Shqipërinë, që për interesa meskine, për interesa të them do me thënë të ndyra fare, janë gati të ta shesin Shqipërinë në çdo moment dhe në çdo kohë. Rudina, më duhet të ndanjoja pak në vizitën e Blinkenit edhe për mesazh për rajonin që jep sot, sepse duhet neve diskutojmë çështjet tona të brendshme, por duhet ta shikojmë. Po gazetarët e huaj kishin tjera pyetje sot. Prandaj është normale që ata dhe për arsye që nuk mund ta gjejnë dot sekretarin amerikan të shtetit në çdo moment për t'i bërë pyetje, por mesazhi që ai e jep për faktorin shqiptar në rajon është një mesazh shumë i rëndësishëm, sepse fakti që ai vjen në Shqipëri, pavarësisht fjalëve që ai thot për politikanët shqiptar, por vetëm fakti që ai vë këmbë në Tiranë tregon një mesazh për rëndësinë gjeopolitike që ka Shqipëria për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për fuqizimin e faktorit shqiptar në Ballkan. Qoftë në Maqedoninë e Veriut ku është vendosur për herë të parë kryeministri i parë. Po zoti Reso. Edhe kjo një ditë përpara se do të shkojnë në konferencën për sigurinë, që do bëhet në Gjermani. Po, ishte kjo është arsye zoti Reso dhe prandaj jo vetëm mesazhin që ai e ka përmbledhur që e lexoi dhe Rudina që jepte një kuptim që ne do të jemi gjithmonë pranë jush ashtu siç ju na doni ne, por dhe për faktorin shqiptar i cili po fuqizohet, qoftë në Maqedoninë e Veriut, dhe pse janë 100 ditë në fakt, por tregon një rol që po marrin shqiptarët, qoftë malëzi me zvënës kryeministin, por dhe qoftë me ngjarjet që po ndodhin në veri të Kosovës, sepse qoftë se e shikojmë zoti Reso, sot bota të largohemi nga Shqipëria, sot bota po përballet me dy kultura dhe po përballen dy lloj bot kuptimesh. Po përballen Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Rusinë dhe me Kinën. Pra, po përballet perëndimi me Kinën dhe me Rusinë dhe nanën tjetër duket kultura lindore me kulturën perëndimore. Shikojmë që në vrazhdën e zhvillimeve dhe të vatrave të ndezur kemi konfliktin Izrael-Palestinë, kemi konfliktin Ukrainë-Rusi dhe kemi dhe ngjarjet që po ndodhin në veri të Kosovës. Dhe fakti që sekretari amerikan i shtetit, përfaqësuesi i politikës së jashtme më i rëndësishmi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës vjen në Shqipëri dhe duhet që teleshikuesit dhe qytetarët që na ndjekin duhet ta kuptojnë që për 33 vite kanë ardhur 6 sekretar amerikan të shtetit dhe nuk është pak për një vend si Shqipëria zoti Reso, se jemi nga 90-a kur komunizmi deri sot. Ne themi që kanë ardhur vetëm 6 sekretar amerikan të shtetit, por kanë ardhur dhe president dhe ish president, kemi pak para pak kohësh erdhi Clintoni në Shqipëri. Pra kjo tregon që për Bushi i madh, jam shumë dakord dhe kjo tregon që për Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë syt nga Shqipëria. Dhe neve duhet jemi mirënjohës dhe jemi dhe borxhli Shteteve të Bashkuara të Amerikës, qoftë për kontekstet historike, qoftë për mundësinë që ajo na ka dhënë mos të copëzohemi në momente historike dhe ju e dini më mirë se sa unë, por qoftë dhe për pavarësinë e Kosovës dhe qoftë dhe për rolin që ajo po mban tani në Ballkan për të fuqizuar faktorin shqiptar. Dhe sot është një ditë shumë e rëndësishme për shqiptarët dhe duhet ta dëgjojnë dhe përtej çfarë thonë tamtamet politike dhe përtej luftës së brendshme politike zoti Reso, është i lajm shumë i mirë që dhe fati jon që Amerika i ka syt nga ne. Është fati jon. Është fati jon sepse ne në këto 33 vite dhe jo vetëm 33 vite ne nuk kemi pasur kulturë zoti Reso për të ngritur institucione dhe për të dhënë stabilitet qoftë Shqipërisë por qoftë rajonit. Dhe sot ata Shqipërinë e shikojnë si një faktor për stabilitet për Ballkanin dhe është shumë e rëndësishme. Dhe do doja diçka Rudina, ai përmendi turistët në çdo vend botës sepse duhet të ndalojmë këtu sepse për te bindeve politike dhe zhvillimeve që kemi, duhet i themi disa të vërteta. Turistët janë para, duhet pranuar, janë stabilitet. Turistët në Shqipëri, zonja Xhunga, se tani kaloj në terma diskutimi unë, në Shqipëri, turistët jo vetëm i bëj marketing, se kjo vizit është dhe marketing, zoti Reso.
Dhe marketingu çështja e sigurisë për turistët përkthehet shumë. Dhe ne duhet të krahasohemi me dy shtete, kemi dy shtete rivale, se po ndaloj pak si Italia dhe Greqia. Dhe neve ardhja e sekretarit amerikan të shtetit na bën shumë, na tregon shumë edhe për sigurinë, por dhe për një PR që do duhet na vinë turistët, sepse Shqipëria sot për mëkatet që ka ndodhur këto 33 vite, të paktën disa zona por i vitalizohen vetëm se po shkelin turistët, zoti Reso. Dhe këtu ne duhet ta fokusojmë, ne duhet ta ngrim zërin, do duhet të ketë më mirë, ka gjithmonë më mirë. Po të paktën t'i themi ato gjëra ashtu siç janë dhe t'i japim kurajë çdo shqiptarit që ta kthej syt qoftë nga Mali, qoftë nga Bregdeti, qoftë nga zonat rurale. Por të kthej syt nga shtëpia e ti, ta rivitalizoj, të ndesë o gjakun të qyshit. Po, dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse sot shqiptarët këtë duhet kuptojnë. Që Tirana është vërtet kryeqyteti i Shqipërisë, por nuk t'i e buk vetëm Tirana. Duhet kthehen dhe në zonat e tyre, t'i rivitalizojnë zonat urbane dhe të kthejnë një moment që ata duhet ta kthejnë të bëjnë ekonomi familjare që është shumë e rëndësishme, zoti Rezo. Dhe kjo është një lajm tjetër që shqiptarët duhet të ndihen mirë kur bëhet një PR dhe duhet të prevalojë, duhet qenë se dhe baza e Kuçovës do të jetë prapë një drejti apo do thoja një rrugë që për sigurinë e Shqipërisë dhe do të cieli dhe turista për shkak se kjo vizit është reklamuar në çdo vend të botës dhe sytë e botës sot i kanë pasur nga Antoni Blinken, i cili ka shkelur në Tiranë dhe për ne është një lajm i mirë dhe për shqiptarët dhe takimi me Dumanin, zoti Reso, është një lajm shumë i mirë. Sigurisht. Jo, në fakt zoti Reso e shoh jo të kënaqur sot. Se ka vetëm me Ramën, zoti Reso. E ka me Ramën, e ka kështu. Se i tha Ramës atë. Ramën duhet ta me që shava e çiksi shumë duhet ta. Sa sa të duash. Po Rama një tjetër. Do ta lavdëroj për një gjë, për përgjigjen që dha gjatë intervistës që neve do ta mbështesim Kosovën me të gjitha forcat tona. Kjo më duket si edhe një reflektim që bën Edi edhe më duket si një mbështetje që i bëhet Kosovës në këtë situatë. Jo, sot u fol ndryshe, jo. Kam përshtypjen këtë e tha e vërtet, por sot ama kur u fol për Kosovën, u fol me rezerva. U fol me rezerva nga... U fol me rezerva, Zorudina, sepse është fakti që Albini shumë gjera i bën pa i u konsultuar për para me to. Ti e më zgaboj për fajsusit departamentit Amerikan të shtetit, ka bërë një deklarat të fortë, i cili ka thënë, ne ju shikojmë si partner, po nuk na patë si partner dhe ne din të shikojmë ndryshe. Mirë, po është një gjë që pos more iniciativa nga aty ku je. Veprimet që ka bërë Albini sigurisht në herë kanë qenë të pa konsultuara, po kanë qenë gjithë një në interes të... A se jeni pak subjektiv për Albin Kurtin, ju zoti Reso, jeni pak subjektiv për Albin Kurtin. Kanë qenë një interes, edhe për punën e turizmi, desh atë shqoj dhe një gjithë tjetër. Në neve nga turizmi kemi pas shumë të ardhura, por të ardhurat e turizmit, unë mendoj që qeveria duhet të di, ti manajoj në mënyrë të veçanë, në rritje të pensioneve të shqiptarëve. Kanë ardhur kaq milion euro të ardhura, ku reflektuan ato në rritjen e standardit dhe nivelit të jetës së shqiptarëve. Dhe gabimi tjetër numër 2 që kemi, neve duhet të bëjmë turizëm, po me produkte bujësore të importuara, në një kohë që bujësia shqiptare po shkon në dekadencë. Mirë, po Blinkeni nuk mund të fliste edhe për bujësin sot, kam përshtypjen që ai, ato janë problemet tona që duhet ti mësojnë vetë. Sigurisht, nuk e kam ke Blinkeni të po me qera puna e turizmin dhe ngritim e të madhe, në qovë se neve duhet në bëjmë turizm pa bujësi nuk ka. E drejt. Pra taj është... Nërko, unë duhet të këthejmë dhe njerë të kë spako. Ajo është aty është nga cimimi. Po shikoj të gjitha material, të gjitha komentet, po komentohet pa fund, dhe me sa shof edhe unë, komentet janë të opozitat, më në shqecimi i math të shpolitik. Më të pyësim, zotin Resone, si e shikoni narrative Berishës ndaj spakut, do të ashpërsot akoma më shumë dhe e rithemelimit tashmë që u bëdhe kjo takimi cili ishte simbolik? Unë mendoj që spaku tani duhet futet në veprime konkrete. Jo, flasë në narrativën e Berishës, në spaku e di vetë që do bëjë, spaku e mori sot,
E mori dozën e vetë sigurisë dhe garancisë. Ju keni eksperiencën tuaj, zotë Reso. Ju si e shikoni, narrativa e Berishës do ashpërsohet sulmet e rithemelimin ndaj Altin Dumani dhe ndaj Spakut, apo dhe ndaj gjyqtarëve të GKK-s? Patjetër, Berisha ka thënë kulmin, do të thënë, s'ka që thotë më tepër. Erri Blingini thotë në një shtetë monisë. Çfarë do të thotë, s'ka që thotë më tepër. Po ndërkohë, në 20 shkurt, si mendoni ju, mbas gjithsej vizite, mbas gjithë mesazheve që lëre, çfarë thot Berisha? Berisha e di mirë mesazhin, është i njohur me politikën, e di shumë më mirë mesazhin. Çfarë do bëjë ai 20 shkurt? Do të rriqet nga rrëzimi i Ramës apo do e rrëzoj në datë 20? Ai formalisht zërin Dina do ta bëj një ashtu çfaqje, po unë mendoj që qoftë pjesëmarrja, qoftë rezultati i saj, për mendimin tim nuk kanë më asnjë rezultat. Nuk është nga thmon dika, qëfar do bëja i ndatë njëse? Zotë Reso, ju e ndishtë një Albin Kurti, në vidin 2015 më zgaboj, ka pasur një urdhër aresti me arrest shpije ndaj Albin Kurtit, dhe më pas vetë vendosja ka thritur një protest dhe Albin Kurti është bashkuar dhe më pas policia ka arrestuar. Mendoni që Sali Berisha do të bëjë një të njëja në 20 shkurt, a do të atyre... Sali Berisha nga shpija për të shëgjëru protestën? Po. Tani si e mendoni, si u duket e abicme, zotë Reso? E shumë e bukur, si e vuri regjia. Sa po theti do dalë Berisha, tak regjia, futi Blinkenin. E ja këshush edhe në... Unë nga dita kuptoj, në qovë se aji, do më thënë, ka dalë fare nga binarë, do dalë nga shpia, puna parë që duhet bëjt policia, duhet i vej përëngat. Po mba se nuk e për të mobilizuar mështetësit e vetë, zotë Reso. Aji, unë mendoj që shumë, ajo protesta do filloj nga rrugica e Saliut, edhe Saliu me megafon do t'i thot, shkoni rëdzoni e diramën, bëni kështu, bëni ashtu. Unë ka që mendoj se mund bëj. Nuk e di në qovë sa i ka, është ka që trim dhe ka ka që kurajot ma dhe. Po, ndërko, sot, a i zotria që sa pëdoli, zoti Blinken, sekretari i Amerikani shtetit, në takimin që pati te piramida, shumë afer shpisë non gratës si pas Blinken, sepse është Blinken që ka firma në të, a i me siguri i ka thonë që vazhdoni, dhe vazhdoni do të thot garanci, siguri, ke mbështetjen tonë për të vazhduar për para. Unë nuk kuptoj një gjë, pse nuk po fillon dhe gjyqi i vëndrit Saliut edhe i Saliut, nuk arrita kuptoj. Ja pra, ardhja takimi sot shumë i ka të gjitha mesajet, më është e qartë besoj. Se besoj është e qartë, tani ne në vënd që të pysim vetën, do duhet të pysim qëfar është thënë në takim. Zërë Dina, Saliut për të gjithë motivet është specialist. A i tani dhe i den që me 20 shkurt është rëdzuar busti i Enver Hoxhës, tani kanë gjerë atë i den e ti të vjetër që e ka pas. Ta shi të rëdzojmë, rëdzua me etrit, ta shi të rëdzojmë bijët. Dhe më thënë, këta e në modele propagandistike ka më banale. Unë nuk e di se cilët njërës mund të tërheqi a i me këto arsyetime. Unë nuk e di. Përveç ato 100 vetë, ata 200, 500, ato admirusit e ti, ose ato që i kanë shërbyer, ose që i ka shërbyer dhe kjo atyre me favore që i ka bërë, unë nuk mendoj se mund shkoj njëri tjetër. Unë kështu e gjykoj, nuk e di. Zotë Reso, por në qëfë se ne ndalojmë në këto ngjarje dhe në këto zhvillime në fakt, dhe flasim për 20 shkurtin edhe për simbolikën. Ju e shikoni që do të funksionoj ky bashkim i bardhit me zotin Berisha, apo do të ketë një luftë të fort me styre, apo është një marveshje, sepse në fakt dhe ju e keni ndjekur, ju i dini akuzat e bardhit për zotin Berisha, po ashtu dini akuzat e Berishës për zotin bardhi, por ashtu opozita marveshja, apo është frym dhe moral. Tashi, unë me sa e kam kuptuar dhe nga ato retorikat që bën bardhi, a i thot, ne nuk jemi bashkuar për interesa personal, jemi bashkuar për interesat e popullit. Po e përfajsojnë popullit të zotë i Reso? Po, a i pretendon që ky bashkim
është forca e vetme opozitare që do të luftoj me qeverin për të arxuar atë. Po problemi është që sinjali rotacion politik qoftë me format e tjera që i nëse, ky është një revolucion. Atëherë, pak a shumë, për pak a shumë e gjitha sot, e gjithë ngjarja politike, pak a shumë ishte uvërtit aty rreth piramidës, aty ishin të gjitha. Aty ndodhi dhe takimi, i cili ne nuk e pam çfarë ishte brenda, dhe mbase ata ishin, neve na duket periferik si takim, po ishte një takim tjetër shumë i rëndësishëm, përveç aty me Spakun. Në takimin me Spakun, është garancia që u dha Spaku, dhe biseda aty brenda është vazhdo përpara. Kjo nuk ka më dyshim. Por takimi tjetër i rëndësishëm është takimi me të rinjtë, e mbështetur nga ambasadë amerikane. Sigurisht, kjo kush ka veshë dëgjon? Ne po presim opozitë të re në Shqipëri. Sigurisht, atëherë thash unë. Por unë e gjykoj për faktin sepse në qoftë se ne do të kemi një opozitë, mund ta kemi vetëm nga të rinjtë. Por duke u nisur nga i fakti. Tani në qoftë se Basha mendon që është i ri, le të vazhdoj. Në të kundërt, dikush i ri tjetër do ta marrë opozitën. Dhe i ri nuk do të thotë më, shoj i ri do të thotë në mënyrën se si ti e mendon. Basha mu më duket që nuk po grumbullon të ri. Kjo e kam përshtypjen, mase. Jo, e ke përshtypjen, por nuk e ke të sakt përshtypjen, zoti Res, ose po grumbullon të ri. Ja, ta thot një i ri grumbulluar. Pasher pa një tim të mirë. Jo, të rin ka se nuk kam dhe shok të mi që janë, duke qenë se unë jam edhe gazetar, po po them pjesë që jam pranë Partisë Demokratike. Aktivist. Aktivist dhe antar të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, janë njerëz të rinj, të shkolluar jashtë, të shkolluar me nota shumë të mira. E po e morët mesazhin sot, besoj. Mesazhin duhet ta marri zoti Basha se okay. Mesazhi që nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që jo vetëm ishte edhe Bashkuara të Amerikës, por dhe shqiptarët urdina kërkojnë fytyra të reja dhe mendime të reja, se nuk ka nevojë mendime është kryesoria. Po, ti mund të jesh zoti Reso, zoti Reso ka një nuk ka rëndësi çfarë moshe ka. Ka mentalitet të ri. Po shumë sa mjetë se mua beti me zotin Reso. Po pra, ja. Kjo është historia e mendimit të ri. Unë pandaj e kam atë do më thënë që aji vurare do më thënë ajo si më thënë iniciativa e fundit ishte për inceneratorët. Nuk është ky problemi. Jo, zoti Reso, çdo problem duhet të çohet në spak sepse aty gjendet përgjigjja, se pastaj ne dalim dhe themi, ai shko zoti Reso. Do doja të thjesht vetëm diçka. Ai duhet shajnë ai duhet në spak inceneratorët i kanë çuq. Po spaku vetëm ka kremalli. Inceneratorët i kanë çuq, të tjerë i kanë çuq. Ajo Rita Tabaku, inceneratorët i kanë çuq. Jo, e çoi Partia Demokratike zoti Reso se ka qenë komisioni i Partisë Demokratike. Po thjesht bën thjesht ndiqen etapa dhe më pas spaku do duhet i japi përgjigje se pastaj kthehemi politikën e këtyre 33 viteve që dalim në banaqe dhe bëjmë dhe gjyqtarin dhe prokurorin edhe deputetin. Kjo është çështja. Jo, lufta politike në Shqipëri, si më thënë, sigurisht korrupsioni është një nga faktorët që duhet luftuar më shumë. Por duhet gjetë mënyra pak më kup që ti ashtu njerëzit që ti përqafojnë idetë që ti dojë konkretisht. Qa do të bësh ti për luftën kundra korrupsionit? Po ja, si e keni menduar? Si tani, keni... zoti Reso, në fakt, Partia Demokratike është duke ngritur ekipin, duke ngritur departamentet që t'japi përgjigje këtyre pyetjeve që ju thoni. Çfarë do bëj Partia Demokratike, çfarë alternative dhe çfarë mendimi do ketë për të zgjidhur problemet e shqiptarëve? Se nuk mund të shkohet më me luftën e këtyre 33 viteve që dil njëri ja, atyre, ajtë. Atëre, të edhe njërë zoti Blinken. Bashkë të katërt edhe njerë, sepse do të ta mbyllja këtu. Vetëm, ajo që ishte rëndësishme është të ceknim nga pak qëfar tha sot Blinken në Tiranë. Qëfar tha e gjuan gjithë, por një loj shpjegimi i qëfar tha egzaktësisht kujt spakut opozitës të rinjve, shqiptarve, kryeministrit, Berishës vetë, dhe këtë tjetër takoj, zoti Blinken, i shoqëruar nga ish ambasadorja Kim, nuk duhet të harrojmë faktin që ajo është pjesë e pa ndërprer e agendës që ka lidhje me Shqipërinë dhe me rajonin. Kjo ishte një vizitë e rëndësishme, ai e mbylli me fjalët, ju na doni ne ju duam ju, dhe kjo është përsëri një tregus i vazhdimësisë së marrëdhënies së Shqipërisë me Amerikën, gjë që na duhet. Na duhet fort neve, kjo na duhet. Dua t'ju falenderoj zoti Reso që ishit sot. E nisët i shqetësuar që i tha ato fjalët ju jeni udhëheqës zotit Rama, po
le të ndjejmë kënaqësinë e faktit që jo se çfarë i tha Ramës, sepse vërtet Rama është tani kryeministër, nesër nuk do jetë. Por kënaqësinë e faktit që një sekretar shteti zgjodhi Tiranën si qendër epiqendër të rajonit ku dërgohen porosit, vendi ku jepen mesazhet. Nuk ka qenë më përpara, dhe kjo është e rëndësishme. Për të mos thënë pastaj, përveç problemet tona të brendshme me spake me tjera e tjera, problemet e tjera që kanë bëjmë e rajonin, si dhe turizmin, i drejtoj qytetarët Amerikan drejt këti vëndi. Dhe ne do të opresim dhe dashojmë sa shumë Amerikan do të ketë këtë vit këtë verë në Shqipëri. Kjo është pak, po e sigurt dhe rëndësishme. Kështu që duke ju falenderuar që ishim bashk, falenderit Ermal, falenderit Zoti Reso Knesi. Po Duart Rokete edhe Zoti Blinga, në fakt Duart Rokete. E mbyllët mirë tha. Faleminderit. Regjistrohu në Dritare, regjistrohu tek Rudina Xhunga. Bëhu Jehona një zëri të mirë, siç është zëri i Dritares. Faleminderit.